Më 31 mars, Turqia do të mbajë zgjedhjet lokale, por më shumë se sa lokale, ato kanë marrë rëndësi pas deklaratës së presidentit Erdogan, i cili thot se këto zgjedhje do të jenë të fundit në cilat ai do jetë në krye të shtetit turk. Çfarë ndodh konkretisht? Sokol Brahaj na bashkohet nëpërmjet Skype-it, gazetar në Turqi. Faleminderit zoti Brahaj që jeni me ne. Si ka ndikuar deklarata e presidentit në këtë fushat se këto zgjedhje janë të fundit për të? Përshëndetje, është kënaqësi në radhë parë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan me çdo zgjedhje, sidomos të 3-4 zgjedhjet e fundit, ka bërë deklarata të tjera dhe sidomos të deklarata janë kur partia e tine, partia drejtësisë për zhvillim, nëse ajo ja arrinte uret i çik poshtë asaj që ka pritshmërinë zoti president Erdogan, deklarata të tjera ka bërë për të karikuar, për të mbajtur të karikuar elektoratin e saj, dhe pika kryesore e kësaj deklarate është po vetë kjo, sepse nëse shohim referendumin e 2018 që është bërë për të kaluar në sistem presidencial dhe për të zgjedhur presidentin nga populli, është që një president, nëse mrena afatit kohor është, do të thotë, ka të drejtë të kandidojë 2 herë nga 5 vite, por nëse parlamenti kërkon zgjedhjet e parakohshme 24 orë përpara se të mbaroj, qoftë edhe 24 orë përpara se të mbaroj afati i presidentit, atëhera përsëria e ka të drejtën të jetë kandidat për president herën e dytë, herën e tretë, herën e katërt, herën e pesë. Edhe nëse shohim median turke, kjo duket shumë qartë që këto janë thjesht për zgjedhjet e 31 marsit për të mbajtur elektoratin e vet, për të mbajtur sa më pranë elektoratin e vet dhe për të marë sa më shumë pikë në përpartinë e tij. Pra po mendoni që gjithçka bëhet vetëm për të rritur më tej popularitetin e tij dhe për të përkthyer kësaj në vota apo jo? Po, e njëjta gjë flitet te të gjithë mediat turke, po ashtu edhe kanalet televizive që janë proqeveritare, pro erdoganiste, të njëjtën gjë tashmë e shprehin edhe qarta, sepse siç e thash edhe pak më parë, që presidenti turk pritet të rikandidojë përsëri në 2028, që janë zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Shpresojmë të fillojë një epokë e re që prej 1 prillit, tha Erdogan, po për çfarë epoke të re duhet të flas presidenti? Po, zoti Erdogan zgjedhjet e kaluara para 5 vite, zgjedhjet lokale para 5 vite, ka humbur bashkinë e Stambollit, që është që në 1994 ka qenë në partinë e tij, ku ai ka fillua gradën e tij politike si kryetari i bashkisë së Stambollit, po ashtu edhe Ankaraja ka qenë në partisë së tij që prej 3 dekadash dhe para 5 viteve edhe kryeqytetin Ankaran, por edhe Stambollit, që është bashkia më e madhe në Turqi, i ka humbur dhe për këtë arsye presidenti Erdogan thotë që me 1 prill do të rimarin përsëri edhe Stambollin edhe Ankaran, dhe kjo do të jetë një start i ri qoftë për Turqin, por edhe për rajonin dhe për të gjitha ato, jo vetëm nga aspekti i zgjedhjeve lokale, por edhe nga ana e politikave të partisë së tij. Po, si duke ndërkohë situata në teren, a është e mundur që presidenti të rimarë këto bashki? Po. Më dëgjoni, zoti Brahaj? Me sa duket kemi një shkëputje të linjës e internetit, ndodh gjithmonë në transmitimet të tila në fakt, jemi duke ndjekur edhe momente nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan në një qendër votimi, kujtojmë që votimet ishin ato që faktikisht i erdhen me njerë pas tërmetit në Turqi, shumë kush mendoj që Erdogan do të humte pik në ato zgjedhje dhe ku kryetari opozitës ishte një element mjaft i rëndësishëm dhe mbështetur në popull, por analistët e tjerë analizuan me faktin që ishte i përdorur gjithashtu nga partia e presidentit Erdogan dhe gjithçka ishte një strategji e tij. Erdogan nuk ka për qëllim të humbas pozitat në Turqi, duket që gjithnjë e më tepër por merr pushtet, duke e konsideruar veten edhe si një prijes të islamit e duke bërë rreth vetes, rreth Turqisë gjithashtu, jo vetëm ata që e kanë prej ardhjen prej aty, por edhe shumë shtete të tjera islamike që e mbështesin. Kthehemi edhe një herë zoti Brahaj, jemi sërish bashk. Pyetja që ju bëra ishte nëse në terren
gjëra të duke në favor të Erdogan. Pra, a është ai në gjendje, a pritet të marrë Stambolin, Ankaran, Izmirin dhe Antalian? Po, në fakt, alo? Po, ju dëgjoj. Po, në fakt, president, kemi një tjetër shkëputje me siguri. Stambolin edhe Ankaran, po ashtu edhe në Izmir, pritet të dalin me. Po. Zoti Braha, ju dëgjoj, mund të vazhdoni, ju lutem. Po. Po. Presidenti Erdogan me datën 31 mars tashmë i pret që ta rimarrë Stambolin, po ashtu edhe Ankaran deri diku edhe në Izmir pritet të ketë një rezultat shumë më të lartë se ç'ka kanë pas deri më tani partia e tij, por sipas sondazheve të deri tanishme të deri ditës së premte janë që në shumë vende qoftë Stambolli, Ankaraja, Izmiri, Antalya, Eskişehiri, Bursa këto, partia opozitare deri në disa nga këto është para disa pikure, kurse në disa të tjera është pas partisë Erdoganit. Gjithsesi, kjo edhe diçi i punit është një fushat shumë e ashpër, tashmë me shumë fushat apo bëhet në media, po dalin në kaseta lloj-lloj të ndryshme që janë dhënë rushfet, janë dhënë para në partitë ndryshme me të tjera, por gjithsesi elektorati turk pritet që të ketë jo një vendosmëri siç ka qenë para 5 viteve me zgjedhjet lokale, por do të ketë edhe ndryshime në shumë bashki të Turqisë dhe sidomos në mini bashkitë e këtyre qyteteve të mëlla, pritet që të ndrojnë shumë mini bashkitë të ndrojnë dorë nga qeveria të kaloj opozitës dhe nga opozita të kaloj qeverisë. E drejt, duket gjithçka gati e stisur dhe për të bërë gati për ndërrimin e pushteteve në këto bashki, pra që presidenti ka pasur synim. Ne flasim gjithmonë për një president me pushtet jo të zakonshëm në limitet e të zakonshmes. Sa gjasa ka që Erdogan po të bëhet gati për një pasues të tij? Është folur kohët e fundit në fakt që po përgatit djalin e tij që ta pasoj. Po, në fakt që këto 10 vitet e fundit, vazhdimisht edhe burimet brenda partie, për qoftë dhe media turke dhe shumë analistë, flasin për temë se kush do të jetë pasuesi Erdoganit, a do të kemi një dinasti erdoganiste në Turqi, apo do të jetë një frontit të tjetër, një lider tjetër, jo njëri afër të Erdoganit. Shumë analiza dhe shumë mendime kanë qenë që do të jetë i biri i tina, do të jetë dhëndri i tina, Berat Albayraku, që ishte e ministri dhe para 3 viteve, por ai tashmë është zhdukur nga politika, po ashtu pritet flitet të themet që të jetë i birit i Bilal Erdogani, por me sa duket edhe shumë rryma brenda partije, si që ashtë ministri punëve të jashtme të tanishme Hakan Fidani, pritet të jetë kryetari i partisë pasuesi Erdoganit, por gjithsesi duhet të thënë kjo që Erdogan është një lider shumë i fortë, është një lider shumë i vjetër, është një ujk i politikës turke dhe deri më tani që ka 21 vite që është vetëm në qeveri, ende nuk ka lënë ose nuk e ka treguar me gishtë që kush mund të jetë pasuesi i tij sa ai të jetë i fortë në shkallët e larta të shtetit turk, por gjithsesi nëse e shohim si politikë të këtij shtetit turk, normalisht dinasti familjare deri më tani 100 vite, të paktën 100 vite të fundit pas rënjes së perandorisë nuk kemi pasur, por me patjetër kanë dalë nga shkallët e partisë lider të tjerë, por gjithsesi unë si Sokol jam i mendimi që Erdoganit e paktën edhe një 8-9 vite nëse do ta ketë qendetin, ai do të jetë në kryet e partisë, po ashtu edhe presidenti i Republikës së Turqisë. Pra nuk është i gatshëm që të lëshoj pe akoma, të lëshoj dorë nga pushteti dhe t'ja pasoj atë qoftë edhe ministrit Fidan. Jo, deri me tani këtë janë shenja shumë të hapura që duken nga presidenti Erdogan, është i fort, është i shëndechem, deri tani nuk ka probleme, pavarësisht se në media ka pas gjatë disa kohë, ka pas tridimet e tjera me shëndetin e ti, por në moshën që ka, është i shëndechem, është i fort edhe fizikisht, në bilesë nga njëherë dhe lëtë dhe basketbol,
në këtë aspekt nuk pritet që të ketë ndryshim, por nëse shëndeti nuk jep këtë mundësi të vazhdoj në të pozita që ka, qoftë president apo edhe kryetari partis AK Parti që quhet në turqisht, atëhera me normale, me sa duket bot kuptimi Erdoganit do të jetë, të pak tani këtë mund të temi që do të jetë një gjë nga familja Erdoganit, por mund të jetë Hakan Fidani apo edhe disa të tjerë që janë këshilltarët kryesorë që një stabilit dhe janë sekretarët Erdoganit që ku ka hyrë në politikë. Në fakt, Recep Tayyip Erdogan nuk është i fokusuar vetëm në politikën e brendshme, duhet ta pranojmë këtë zoti Braj, kohët e fundit ai po përpiqet që të marrë rol edhe në zhvillimet ndërkombëtare. Kjo jo vetëm për të mbrojtur të drejtat e turqëve që tani më janë të shtrirë në shumë shtete të Evropës, por duke luajtur rol kyç edhe për një çështje kaq madhore sikurse është lufta në Ukrainë dhe duke organizuar atë, duke shprehur dëshirën të paktën që të jetë organizuesi takimeve për paqen. Çfarë na bën të mendojmë që Erdogan nuk po lëviz në arenën ndërkombëtare tani më, për të qenë një president më tepër se sa turk? Po, në fakt, presidenti turk ka dhe shtetet turke që quhen ata ishte shtetet sovjetike që janë me origjinë turke, Kazakistan, Uzbekistan, Azerbajxhan, Tadzhikistan, dhe në këtë aspekt është edhe liga turke e fortë që është duke munduar ta forcojë Erdoganin, po ashtu edhe si rajon edhe si ana geostrategjike, Turqia ka një rol shumë të rëndësishëm qoftë për NATO, qoftë për Amerikën, për Bashkimin Evropian, po ashtu edhe për Rusinë dhe botën islame. Në këtë aspekt Turqia, nëse e shohim politikat e diplomacisë turke, Turqia nuk ka qenë pre e askujt, që për shembull shembulli më konkret është shembulli i pushtimit të luftës Rusisë me Ukrainën dhe Erdogani ka marrë lidhjet me të dy anët, qoftë me Putinin, qoftë edhe me Zelenskin, po ashtu edhe në shumë konflikte rajonale, Turqia ka qenë e zgjuar nga ana diplomatike, nuk ka qenë o me mua ose armiku im, dhe në këtë aspekt Erdogani, sidomos pas këtyre zgjedhjeve lokale, sepse janë të rëndësishme dhe zgjedhjet lokale për një qeveri të fortë dhe për një president të fortë siç është Erdogani, pas kësaj pritet në diplomacinë turke të kemi shumë reforma, të kemi disa hapa edhe më radikal për zgjerimin e diplomacisë turke në rajon, qoftë po ashtu edhe në Bashkimin Evropian dhe në NATO, por edhe në rajonin e vetë ku Turqia kërkon të jetë më e fortë se sa ka qenë deri më tani. Zoti Braj, ishte e kënaqësi që t'ju kishim në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Zhvillimet në Turqi duket se nuk do të ndalen vetëm me zgjedhjet e 31 marsit, por sikurse e thatë ju, do të vijojnë edhe për të paktën 8 apo 9 vite të ardhshme në ndrejtimin e presidentit Erdogan. Faleminderit. Ishte kënaqësi, ditën e mirë.